Ja, i doli bufi në xhep njonit. Dhe kur ne i doli bufi në xhep, më e niu, e niu, e niu. Ka fillu të, ka fillu të agjitohet. Ka fillu të agjitohet se 6 milion për Latifin, 6 milion për Latifin edhe Se boni Tha, po marr Latifin, po jap 6 milion. Që Latifi të më ndihmojë këtu, t'jua bëj këtyne neve, domethënë detin kos këtu, kurse ai të ma bëjë mua oqeanin kos. Detin kos po e bën në fakt se Po bën premtime spektakolare, spektakolare i ka ato premtimet. Ë bën edhe ca gabime. Kishte në Gramsh tha, shikoni ça i bën Gramshit tha, tha, nga 50.000 njerëz e bën 60.000 njerëz. Po Në Fier tha, do t'i japim statusin e minatorit gjithë atyre që kanë punuar në naftë. Ndryshim i vogël nga kromi ke longu, s'ka problem. Ça kishte thonë tjetër Mulsi, se ti e ndjek atë. Po, është në ankth të madh, sepse erdhi tani, se po erdhi dita tani e të vërtetës. Edhe Deti kos u bë kënej, po oqeani ngeli i pakalueshëm me sa kuptoj unë. Mbase e kalon, nuk e di. Bufi buf edhe fluturon, po për momentin ka lloc.